por telashet duket se nuk kanë të sosur prish drejtorin autoritetit rrugor shqiptar Dashamir Xhika. Përveç masës së dhënë nga gjykata e Elbasanit, të dielën ndaj tij ka dhënë masën e sigurisë Burg Pafat edhe gjykata e krimeve të rënda në Tiranë. Ndërtimi i një tjetër rruge kësaj here Tiranë-Elbasani ka kushtuar shtrehet jo vetëm Xhikës, por dhe dy prej drejtuesve të njësisë së menaxhimit të projektit të rrugës Tiranë-Elbasan, Aksel Qurdukës dhe Albenc Alitës, ku rezulton një grop financiare prej rreth 70 milion dollarësh. Tre ish-zyrtarët janë kallëzuar pas një auditi të bërë nga Ministria e Infrastrukturës për shpërdorim detyre. Kallëzimi i bërë nga Ministria ka çuar të dielën në gjykatën e krimeve të rënda prokurorin Elisabeta Imeri, e cila ka kërkuar masën e sigurisë Burg Pafat për tre ish-zyrtarët e ARSH-s, të cilët akuzohen se kanë kryer veprime në kundërshtim me përmbushjen e detyrave të tyre funksionale gjatë ndjekjes së zbatimit të kontratës për ndërtimin e rrugës Tiranë-Elbasan. Kërkesa prokurorisë është vlerësuar e drejtë nga gjykata dhe është ekzekutuar nga policia e kryeqytetit. Për tre zyrtarët Xhika, Qurduka, Alite, ka dyshime se kanë shpërdoruar detyrën duke shkaktuar pasoja të rënda për interesin e buxhetit të shtetit, si dhe kanë krijuar kushte për përfitime të padrejta materiale nga subjektet juridike private. Procesi i auditit konstatoi efekte financiare me dëm ekonomik në rreth 54 milion dollar, dhe përveç kësaj është konstatuar edhe një shkelje disiplinës financiare në vlerën e më shumë se 16 milion dollarëve nga nënshkrimi i kontratës pa burime financiare.